Ndërtimi i një bazamenti për të vendosur një objekt që mendohet se do të shërbejë për zyrën e informacionit turistik ka shkaktuar reagimin e qytetarëve Shkodran. Qytetarët e quajnë si të parregullt një ndërtim të tillë në trotuar dhe tepër të çuditshme punime të tilla që bëhen në qytetin e Shkodrës. Nduket e çuditshme si bohen të gjona kështu. Për ish bukurinë e mesit Shkodrës. Unë mendoj se gjitha këto veprimet që janë këtu nuk është vani fort i duhur për zyrë informacionit. Shkova më për dhe, jo. Shkova më për dhe. Për shikur me lidhe i kamorë. Për mua nuk është e rregullt, në fakt nuk di se kush ja jep lejen edhe kush i bën këto gjëra. Ndërtimi një objekti të tillë pranë qendrës së qytetit të Shkodrës shkakton probleme edhe në lëvizjen e qytetarëve, që duhet të lëvizin në rrugë ngjitur me automjetet, pasi hapësirat publike nisin të zaptohen, ndërkohë që Bashkia Shkodër nuk reagon ndaj këtij rasti.